Kur studentët e Shkodrës kishin zbritur në rrugë në mbështetje të 14 vjeçares nga Kavaja të abuzuar nga bashkëmoshatarët e saj, nuk e dinin se një rast i ngjashëm ishte zbuluar në Malsinë e Madhe. Me pankarta në duar dhe gojën e mbyllur me kartë moneda, ata marshuan përmes qytetit deri para godinës së bashkisë kundër fenomeneve të abuzimit. E në fakt, fenomeni do duhet të sillte reagimin e fortë të gjithë shoqërisë shqiptare, por për fatin e keq, ashtu si në pjesën më të madhe të vendit, edhe shkodranët e shohin me indiferentizëm çdo nismë të tillë. Shoqërisë kërkuan të mos qëndrojnë indiferente, ndërsa kujdo që mund të gjendet në situata të ngjashme, i dhan kurajo të denoncojë. Kon madje edhe bashkëmoshatarët tanë, cilët e dinë shumë mirë që ky fenomen është shumë i prekshëm tek ne, nuk bashkohen dhe duhet bëjë thirrje që ato të luftonin këtë fenomen. Mos reagimi i shoqërisë civile, i intelektualve, i masës në përgjithësi të popullëve, të popullit tonë, do të çojë edhe mazi dhe mën katastrofë këtë vend. Psikologu dhe njëherë është pedagogu Fatjon Taipi e quan situatën të rëndë pasi një në katër vajza rezulton si pas studimeve që ka përjetuar dhunë. Sepse duke hesht, nuk kemi as gjë tjetër përveç se bashkëpunëtorë të keqes. Tubimi u mbyll në sheshin para bashkisë me thirrjet që edhe institucionet të reagojnë të mos heshtin përballë këtyre fenomeneve.